Ishtë kërë redaktori Gazetës turke Gjumhurjet Gjan Dundar me origin shqiptare është dënuar në 27 vite heqe lirie pasi është akuzuar për terrorizem dhe spionaj. Dundar u aratis në Gjermani në vitin 2016 pas për pjekjes të dështuar për gru shtetin në 15 të ati viti. Një gjukat në Stambol e dënoj me 18 vjet e 9 muaj për nëzirjen e sekreteve shtetërore me qëllim të spionajit politik ose ushtarak. Gjukata gjithashtu e denoj atë në 8 vjetë e 9 muaj shtes për mbështetjen një organizate terroriste të armat osur. Aktualisht në mërgim në Gjermani, ish kërë redaktori gazetes turke u gjukua në munges. Gjyçtarët në gjukatën qalajan të Stambolit lëshuan vendimin pavarësisht nga mungesa ekipit mbrojtës të cilit kishin thënë se akuzat ishin të motivuara politikisht. Gjukata vonoj vendimin e saj pasi avokatët e dyndarë kërkuan që gjyqtarët të zëvënsohen për të siguruar një gjukim të drejt. Gjukata e refuzoi kërkesen. Presidenti Turkë, Recep Tayyip Erdoğan, kishte paralajmruar dyndarë se do të paguan të një qmim të rënd për raportin që gjumhurjet kishte përgaditur dhe që ekspozonte e Inteligences Turke. Pasi dyndarë u aratist nga Turqia, Gjukata urdhëroj se kuestrimin e pasurive të ti në Turqi, katër prona në Ankara, Stambol dhe Mulla, si edhe të gjitha logaritë bankare.